Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit, jemi rikthyer në studio dhe tani do të lidhemi me një këngëtare e cila është shumë e dashur për ju, është Jessica Polo që na pret në Skype. Jessica, nëse më dëgjon, të përshëndes. Të dëgjoj, përshëndetje, si jeni? Si e zemër? Eksperiencë veçantë ke gjë kështu. Ë, të pëlqen? Është më bukur kështu përballë, po brenda. Patjetër. Patjetër. Do të pyes si e në karantina, si të ka gjetur? Është një periudhë që e doje? Të them të drejtën, mua më ka rastisur, besoj, nuk mund të flas për gjithë njerëzit, po flas për veten time, nuk mund të ndodhte më keq, domethënë, sepse është fiks momenti që unë nuk duhet ndodhesha e izoluar në shtëpi dhe pa kontakt me miqtë apo me njerëzit që më bëjnë të ndihem mirë dhe të dilja pak në kjo situata. Pra do preferoje që t'isha më angazhuar. Ndërkohë, sigurisht. Ndërkohë unë do doja të pyesja, patjetër ti e the vetë ke kaluar një periudhë shumë të vështirë dhe ajo që është vënë re Jessica dhe më lotë ta them është një forcë jashtëzakonshme jotja. Dhe sidomos në rrjetet sociale ti ke treguar, ke dhënë edhe një mesazh shumë pozitiv dhe një forcë të jashtëzakonshme. Unë nuk do të pyes ku e gjen forcën se njeriu e ka brenda vetes, por ka qenë një periudhë shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Faktikisht njeriu nuk është asnjëri përgatitur për të përballuar emocione apo ndjesi apo dhimbje që nuk i ka të njohura më parë në veten e tij. Për mua ka qenë sigurisht që ka qenë gjë më e vështirë që kam kaluar në jetë. Nuk mund të them që e kam kaluar, por që i kam marrë anën më të mirë, më pozitiven. Edhe duke shfrytzuar këtë gjën, kam dashur që të ndihmoj edhe njerëzit që ndodhen në këtë situatë me mua, sepse kam marrë shumë mesazhe nga shumë të rinj, shumë të reja, kryesisht vajza, mosha ime apo dhe më e vogël, që kanë humbur një familjar qoftë babain apo maman dhe e kanë shumë të vështirë që të vazhdojnë jetën normalisht. Sigurisht që kjo është pothuajse e pamundur, sepse gjithmonë do kesh një boshllëk, një mungesë, sepse mamaja është e pazëvendësueshme. Por që mund të them që i ka marrë anën më të mirë gjërave dhe më ka bërë që të vlerësoj çdo sekondë dhe çdo moment me njerëzit që unë dua dhe që dua t'i kem afër. Jessica, në fakt do më lejosh të lexoj një status që ti para disa kohësh ke publikuar. Mami im, thua, mbante një protezë silikoni në raste shumë të ralla. Atë protezë unë e kam në shtëpi dhe dua t'ja dhuroj një vajze apo gruaje, pasi di që janë të vështira për t'u marrë nga shteti dhe t'i blesh, kushtojnë dhe jo çdo kush i ka mundësitë. E di që nuk është shumë, por kjo është ajo që mund të bëj për momentin, duke uruar që do të mundem të bëj më shumë kur të kem më shumë mundësi. Pse morë këtë vendim, Jessica, të dhurosh një protezë, të dhurosh protezën e silikonit që mamaja jote mbante? Ajo ka qenë një pjesë e mamit tim që unë e kisha në shtëpinë time dhe e ka pas shumë vështirë që të futem në dhomën e saj dhe të shoh gjërat e saj, sepse çdo gjë që ta kujton sigurisht që ta rëndon më shumë dhimbjen. Por që hapi i parë që ti të shërohesh nga diçka që të përballesh me të. E mendova dhurimin e protezës si një nga gjërat më të mira që mund të bëja në jetë, paktën në këto momente që ishte e vetmja gjë që unë kisha në dorë. Protezën ja dhurova një vajze 35 vjeçare që jetonte në Fierë. Ajo kishte diku te 1 vit e gjysmë që luftonte me kancerin dhe kishte humbur gjirin e saj të djathtë. Për mua nuk ishte kënaqësi dhe lumturi më të madhe se sa të ndihmoja dikë, t'i jepja sadopak shpresë apo sadopak lumturi, duke uruar që në vazhdimin e jetës time, unë të kemë akoma dhe më shumë mundësi që të ndihmoj sa më shumë femra që kanë kancer, sepse sigurisht është, kur ti jeton vetat e gjithë çdo ditë, e kupton se sa e vështirë është që të ndryshoj jeta brenda natës dhe ti ta përballesh me buzëqeshje, me vullnet dhe ta kalosh dhe ta jetosh jetën sikur nuk ka ndodhur asgjë. Ashtu është, edhe unë të uroj, të komplimentoj edhe njerë për këtë gjest që i ke bërë dhe më bëhet qefi që dikush që e ka nevoj tashmë e ka në shtëpin. Ndërko, Jessica, të pyes, ajo që vëre është që pas humbjes që pate, u riktheve me njerë në koncerte, apo jo? Mami im ka qenë tifozja ime me madhe,
bashkë me bamin dhe me vllajën tim. Familja ime kanë qenë dhe janë njerëzit që më kanë suportuar në çdo hap të karrierës time, kanë besuar tek unë. E ka ardhur gjithkund me mua, në çdo vend ka qenë e para në rresht. E kujtoj shumë shumë mirë. Dhe unë e di shumë mirë dhe mbaj vend fjalët e saj që më thoshte që asnjëherë mos hiq dorë, e di që është shumë e vështirë që të kalosh dhe të përballesh dhe të kesh sukses në karrierë, sepse kur i ke çdo gjë për ta bërë vetë, sigurisht gjërat janë shumë vështira, aq më tepër në Shqipëri. Dhe mendoj që ishte një dhuratë që unë ja bëra saj, fakti që dola, mora forcën, edhe pse ka qenë shumë e vështirë, më besoj që në çdo këngë që këndoja, në çdo fjalë që këndoja, sigurisht që më lidheshin mendimet dhe më kujtohej mami. Edhe por që ishte gjëja e duhur për të bërë. Ishte gjëja e duhur sepse nuk mund ta lejoja veten time në asnjë moment që të mbyllesha në dhomë, të shkëputesha nga realiteti, të lija gjën që mua më bën më të lumtur, që është muzika. Dhe mendoj që kjo ishte ilaçi më i mirë që mund të merra në moment. Ke planifikuar projektet e reja këtë kohë, Jessica? Faktikisht në studio kam punuar, sepse kemi dhe një home studio me vllajën Markon. Por që sigurisht nuk mund të them që kam bërë këngë verore, apo kam një projekt faktikisht që e kam me mikun tim Alexin, me personazhin që e luan, dhe shpresoj ta nxjerrim të paktën fillimin e muajit tjetër. Ai është një projekt që ne kemi bërë më përpara, përpara se ndodhte çdo gjë në jetën time. Është një gjë argëtuese verore, ndërsa nga projektet e fundit un kam bërë një këngë për mamin. Ke bërë një këngë për mamin. E kam shkruar, vllai e ka kompozuar, por që të them të drejtën nuk e kam gjetur akoma veten time që të shkoj në studio dhe ta këndoj, sepse është e vështirë. Dhe mendoj që do ngjiret për një moment të dytë, kur unë të jem pak më, në thonjë se, e shëruar nga kjo gjëja. Dhe më gati emocionalisht që ta përballosh dhe interpretimin, e të kuptoj shumë shumë mirë. Jessica, po të rikthej pak, po të heshi nga kjo temë, je në karantinë me babin dhe vllajën të? Po, tani ndodhe në shpinë time, unë kam një shpinë në periferi, edhe kisha shumë kohë pa dalë këtu në oborë, se jemi mbyllur aty në studio, në dhomë, shohim filma, harrova që kisha një oborë të lezetshëm. Ke bërë mirë që ke dalë tani aty për të bërë lidhje. Ndërkohë, unë pashë të kjo karantinë të solli dhe ndryshime tek luku jotë. O, që flokët, që bërë? Në çdo gjë në jetën time. Se, Jessica? Përveç se më ka bërë të kuptoj se kush janë njerëzit që unë dua të mbaje për gjithë jetën time, afër. Kjo pjesë e ndryshimit lukut faktikisht ka qenë një gjë shumë spontane, një gjë që ka ardhur totalisht natyrshëm, sepse flokët e mia nuk ishin atë gradën më të mbrekullueshme që mund të keni qenë ndonjëherë. Dhe prandaj vendosa që ti prisja. Edhe të them të drejtën, nuk është se e mendova, se nuk është se kam hezituar një herë për gjëra të tilla, se nuk më duken aq të rëndësishme. Unë nuk është se jam shquar për flokë të gjata, rapunzela shqiptare, unë gjithmonë flokë të shkurtra e kam mbajtur. Kështu që pak më të shkurtra. Pak më të shkurtra, po i shoh pak më të gjata tani, ë? Janë rritur. Janë rritur, flokët e mia nuk din të ndalen, rriten shumë shpejt. Unë doja të shijoja pak më shumë të llacen, por që besoj që do t'i mbaj kështu. Çfarë komentesh more? Çfarë komentesh more? Familjarët, partneri, çfarë të thonë? Komentesh mora. Çfarë të thonë? Atëherë, po e filloj nga më të mira, se gjithmonë terapia ime është që merr anën pozitive të gjërave. Kam një moto. Ka pas shumë njerëz që se nuk është ne kaos e madhe që prevon flokët edhe suportuesit dhe urryesit. Por që njerëzit gjithmonë do gjejnë një gjë për të thënë, aq më tepër kur është diçka jo që e hasin çdo ditë. Ka pasur komente shumë të mira, vajza që janë rehat me veten e tyre dhe që marrin një shtys edhe nga gjërat që unë bëj, edhe pse i bëj janë shumë personale, por që sigurisht kur je person publik ti mund të influencosh dhe njerëzit e tjerë. Pastaj ka pasur dhe komente horroreske të tmerrshme. Njerës që shfrynin gjithë atë, si thonë, gjithë atë helmin që po akumulojnë nga karantina, ma shfrynin mua në komente, dhe unë gjithmonë në atë busjeshin time nuk është se interferojnë dhe kënë.
Un fakt do doja të pyesja, e kuptoj komentet në rrjetet sociale variojnë, janë të mira, janë shumë të këqija, po çfarë të tha familja? Atë do un dua të di familjar kur të pan, sa ata janë persona të parë që të shohin dhe partneri i yt, çfarë të tha kur të pan? Shikon, me partnerin tim e diskutuam paraprakisht, ai është ullaç për veten një, që nuk është se i mungojnë shumë flokët e mia. I thash që kam menduar, në tentativë që të qetë kokën zero. Më tha mua, ai gjithmonë është tifozi i faktit që unë jam një femër e pavarur dhe gjithmonë kam bërë gjërat që kam dashur dhe i kam menduar mirë. Se në fund fundit që është një gjë shumë personal, aq më tepër pjesa e flokëve. Edhe ai sigurisht që ishte shumë suportiv, më tha mua bëj çfarë do të bëj këtë lumtur, se kjo është një nga arsyet që ai është në krahun tim. Fakti që është mashkull mendje hapur dhe nuk është se i varet lumturia apo burrëria nga flokët e partnerës së tij. Absolutisht. Ndërsa me babi ndodhi një gjë e bukur se unë fillova që i prisja flokët, po jo ti ruaja komplet me brizg. Pastaj nuk e di se si degradoi situata. Edhe shkoj, babi ishte qetur ndërkohë vetë, ishte qetur flokët zero. Babi burrësh, nuk është se i mban flokët bisht. Edhe i shkoj në dhomë, i them mbylli syt. Hapi, përshëndet, i thash djalin tënd të ri, Jesi. Edhe më tha mua, mirë tha, pavarësisht e babi shumë modern, po i doli ajo pjesa konservatore në pa. Më tha mua, kur shkosh në dyqan, tha, mos e vrit mendi, tha, vër kapuç. Mos e vrit mendi? I tha, nuk i preva flokët nga halli që të vë kapuç. Kështu që nuk kam se ta fshe, këte i the pastaj besoj, apo jo? Pikërisht, ndërsa vllai sigurisht që është një nga përkraste me më të mëdhenjë dhe Me rëndësi ka që ti ke bërë, ti gjithmonë ke bërë çfarë ke dashur e të ndihesh mirë, kështu që kjo ka më rëndësi. Jessica, unë nuk po të lodh më shumë. Unë erës tjetër shpresoj që të vish këtu në studio të bëjmë një bisedë akoma më të bukur dhe më të gjerë. Patjetër që po. Patjetër që po. Unë kënaqja shumë. Edhe ne dhe të falenderojmë shumë që ishe sonte me ne. Të përqafoj nga larg. Faleminderit. Gjithashtu. Mirpafshim.